Zonja dhe zotëri, përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin qëndror informativ për ditën e sotme, drejt për drejt, këtu në Channel One. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama nga takimi i Komitetit të Internacionales Socialiste për Evropën Juglindore që po zhvillohet në Selanik, u shpres se procesi i reformës zgjedhore është një garanci për qytetarët se ajo që ndodhi nuk do të përsëritet më dhe se zgjedhjet e vitit 2013 Partia Socialiste do t'i fitoj pasi vota nuk do të prekat. Kryetari Partisë Socialiste Edi Rama ka vlerësuar arritjen e konsensusit për reformën zgjedhore, ndërsa ka shtuar se tashmë opozita ndodhet në një proces me njësër garancisht të reja, të cilat do të pengojnë mos përsëritjen e historisë. Nga Selaniku ku mori pjesë në punimet e Komitetit të Internacionales Socialiste për Evropën Juglindore, Rama theksoj se Partia Socialiste do të fitoj zgjedhjet e 2013-ës me votat e shqiptarve. Jemi në një proces ku do të kemi një sër garanci të reja, cilat jo vetëm nuk janë pak, por përbëj një bazë shumë të mirë për të thënë qytetarve se tani më, ajo që ka ndodhur nuk do të përsëritet dhe se zgjedhjet e vitit 2013 do t'i fitojmë pasi vota juaj nuk do të preket dhe procesi do t'jetë i hapur dhe transparent në raport me një të shkuar ku komisionerët kanë bërë shpeshere çfarë kanë dashur për arsye korruptive, ku kutit nuk kanë qënë të hapshme për arsye të fshejes provave të manipulimit nga ana e pushtetit, ku KQZ-ja është këtyre një thertore elektorale. Kreu i Partisë Socialiste Edi Rama, i cili është bashkëdrejtues i Komitetit të Internacionale Socialiste për Evropën Juglindore, që përmbahet në Greqi, zhvilloi takime të veçanta edhe me liderët të Semajtës Evropiane. Kuvendi ka vendosur që reforma zgjedhore të votohet në parlament të njëjtën e ardhshme. Kreu grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi kërkoi zbardhjen sa më shpejt të draftit në mënyrë që të gjithë deputetët të njihen me të. Kryetarja e kuvendit Josefina Topalli tha se ekspertët të cilët do të merren me zbardhjen e draftit kanë kërkuar të paktën 3 ditë kohë për ta mbyllur. Unë do t'i nxisë, tha ajo, që deputetët të kenë gati duke shtuar se pavarësisht dëshirës për të votuar sot, të njëjtën e ardhshme do të miratohet reforma zgjedhore. Kryetari i PDS-s Pascal Milo është shprehur kundër korrupsionit të arritur mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste për reformën zgjedhore, nëse nuk do të merren parasysh kërkesat e të vegjëlve. Milo është shprehur se do të shohim një alternativë tjetër jashtë të majtës. Kryetari i Partisë Demokracia Sociale Pascal Milo është shprehur kundër kompromisit të arritur mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste për reformën zgjedhore. Në një konferencë për shtyp, Milo ka kërkuar nga partitë më dha të marrin parasysh kërkesat e të vegjëlve për korrektim kombëtar. Ne e konsiderojmë kompromisin radhës të reformës zgjedhore si një zgjidhje të dëmshme për procesin e ardhshëm të zgjedhjeve parlamentare. Si një reformë të ngutshme e cila deformon zbatimin e kushtetutës Shqipërisë, përsa i përket barazisë së votës qytetarëve shqiptar, është një reformë e cila nuk arriti në substancë të realizojë kërkesat legjitime të partive politike për të garantuar zgjedhjet e lira dhe të ndershme, duke filluar nga mënyra se si do të zgjidhet kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku për fat të keq procedurat e parashikuara e garantojnë zgjedhjen e një kandidati të Partisë Demokratike. Po kështu, për fat të keq, Partia Socialiste po qidor nga këmbgulja e saj për të garantuar identifikimin elektronik të zgjedhësve në të 12 qarqet zgjedhore, duke reduktuar atë vetëm në një qark, dhe po kështu edhe numërimin elektronik. Ne po e ndjejmë që është duke u përgatitur një komplot tjetër kundër zgjedhjeve të lirave të ndershme. Do të ulemi edhe njëherë seriozisht
me aleatën ton Partinë Socialiste për të biseduar dhe për t'ia thënë në tavolin mendimet tona. Të mërkurën është mbyllur çështja shumë debatuar, reforma zgjedhore, si një ndër kriteret kryesore për rrugën e integrimit të vendit drejt Bashkimit Evropian. Komisioni Reformës Zgjedhore ka kaluar të gjitha çështjet e mbetura pezull, si reformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ankimimi dhe teknologjia. Ndërsa sa i përket korrektimit të sistemit zgjedhor të kërkuar nga partitë e vogla, kjo çështje sipas përfaqësuesve të Komisionit të Reformës Zgjedhore do t'i lihet për gjykim të mëtejshëm parlamentit. Pas akuzave të shumta të Partisë Socialiste në drejtim të Ministrisë së Mbrojtjes për abuzime me strukturat e shërbimit informativ të ushtrisë, si edhe për tregtim armësh, në këtë dikaster ka reaguar Ministri i Mbrojtjes Arben Imami. Ai deklaroi se opozita nuk ka për qëllim të ushtrojë kontrollin në ministri, por kërkon të krijojë një konflikt mes palëve dhe këtë nuk do t'ju jap këtë kënaqësi. Imami tha se duhet të respektohen procedurat. Ministri i Mbrojtjes Arben Imami ka reaguar në lidhje me kërkesën e deputetëve të Partisë Socialiste për kontroll në Ministrinë e Mbrojtjes. Në një prononcim për mediat, Imami ka theksuar se kontrolli i kërkuar nga opozita nuk është i ligjshëm, pasi kontrolli mund të bëhet vetëm nëpërmjet një vendimi. Opozita nuk kërkon kontroll, sepse i ka të gjitha mjetet për ta ushtruar atë kontroll. Nuk është kushtetuese që 3 deputet socialist apo 7 deputet socialist të paraqiten tek dera e ministrisë dhe thonë duam tym dhe të kontrollojmë. Ky është një vend demokratik, ne dimë që demokracia është procedurë, të respektojmë procedurat, të marrin një posull, po themi, një vendim me cilin të paraqitet çfarë do lloj komisioni, për dyshimet që kanë, i kam informuar në mënyrë të vijushme. Ndërsa i pyetur nga mediat në lidhje me akuzat për trafik armësh, ministri Imami i quajti amatorizëm politik, pasi sipas tij nuk mund të ketë trafik armësh në një vend antar të NATO-s. Trafik nuk mund të ketë në një vend NATO-s. Është amatorizëm politik të akuzosh për trafik. Kjo është e pamundur, çështja qëndron këtu. Do të ketë dhe ka një tregti të ligjshme të armëve, e cila është e rregulluar në mënyrë shumë rigjide dhe shumë rigoroze nga legjislacioni i brendshëm dhe i ndërkombëtar. Dhe për çfarë do lloj shitje që ne bëjmë, raportojmë. Ka dy rrugë, ose të harxojmë para që t'i shkatrojmë këto, ose të qesim këto municione dhe me para të mbështesim demolimin, shkatrimin atyre municioneve që ne do duhet t'i shkatrojmë. Gjithashtu ministri i Mbrojtjes është pyetur edhe në lidhje me përgjimet për të cilat ka folur opozita ditët e fundit. Ministria e Mbrojtjes është nën një sulm, është e kuptueshme kjo, dhe ata, do më thënë, është Partia Socialiste që po përpiqet të mbledh informacion në rrugë të kundërligjshme për problemet e Ministrisë Mbrojtjes. Kjo është për të ardhur keq, kjo nuk është rruga me cilën veprohet, kjo është rruga e vjetër e spionimeve e mbledhjeve të bashkëpunëtorëve dhe të informacioneve në rrugë kundërligjshme, ndërkohë që për çfarë do lloj gjëje që të ke nevojë, kanë marrë të gjitha dokumentat shkresërisht, formalisht. Ndërkohë, ministri i Mbrojtjes Arben Imami do të raportojë në kuvend më datën 16 korrik për akuzat e opozitës për tregti armësh dhe abuzime me strukturat e shërbimit informativ të ushtrisë. Ministri i Transporteve Sokol Oldashi sqaron shtesin e investimit prej 17.8 milion euro, të cilat duhet të vijë në dispozicion që të përfundojë rruga Leva në Vlorë. Nga ana opozitës, deputeti Pandeli Majko tha se kjo shtesë nuk mund të kalojë kaq lehtë, duke kërkuar më shumë shpjegime. Për më shumë se 4 orë, parlamenti është përfshirë nga debatet mes majorancës dhe opozitës për marrëveshjen financiare shtesë prej rreth 18 milion euro që Berzh do të japë për finalizimin e rrugës Levan-Vlor. Deputetet opozitës në seancën plenare kanë artikuluar akuza në drejtim të këtij projekti, me të cilin sipas tyre po abuzohet me koston e pajustifikueshme për këtë projekt. Pra, janë 2.1 milion të mambientit, janë 1.6 që ju keni vlerësuar kërkesat e komunitetit, janë dhe 4.3 milion që kanë të bëjnë me rezultatin e njohjes së diferenca. Është interesante sepse zëvendësministri juaj tha për paratë e buxhetit, për projektet që janë më shumë se 18 muaj dhe ku investohen paratë e buxhetit, nuk njihet ky vlerësim çmimi. Për rastet e kredive dhe kredisë në fjalë, njihet. Pra, kjo 4.3 milionë. Mund me jepni disa shpjegime më të zgjeruara për këtë? Ndërsa ka marrë fjalën pas gjithë deputetëve të Selis Roz, ministri i Transporteve Sokol Oldashi tha se kjo është faturë e projektit të hartuar nga socialistët dhe nuk ka abuzime në të. Megjithatë, ministri Oldashi ftoi opozitën të kontrollojë çdo kosto dhe dokument për këtë projekt.
Në qofë se ju do të më thoni mua që detyria e rrugëve është aq e aftë sa të korruptoj Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, apo Bankën Evropiane të Investimeve, pastaj unë po bëj një hap brapa dhe po të rriqe. Dhe kanë arritur konkluzionin që janë ndryshime të duhura. Po ju apërsëris, i keni të gjitha mundësitë. Jeni parti e madhe, keni ekspertizën e duhur, dërgoni ekspertët, mos e lini diskutimin në plan politik, dërgoni inxhinierët, dërgoni financierët të vinë drejtoritë rrugëve, të vinë ministrit të transporteve, t'ju vëmë dispozicion gjithë çka të bëjnë madhe dhe të arrijnë konkluzion real për çështjen. Autostrada Levan-Vlorë duhet të përfundonte rreth 2 vjet më parë, por projekti ndryshoi për shkak të disa korrigjimeve që u bën atë. Së bashku me vlerën shtesë të miratuar në komision, vlera totale e rrugës e cila ka një gjatësi prej 24.2 km, është 59.7 milion euro. Deputeti i Partisë Demokratike Fat Bardha Kadilli, i ftuar në emisionin Aktualitet, deklaroi se në Partinë Socialiste ka zyrtarë politikë të akuzuar për korrupsion dhe pastrim parash, që nëse do të hiqe imuniteti, do të shkaktonte shqetësim për ta. Ky fakt, sipas zotit Kadilli, është ajo për të cilën kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama e kundërshton heqjen e imunitetit. Një pale politike, dhe kësaj rast Partisë Socialiste, i ka interesuar për qëllimet e saj politike, për aksionin e saj politik, ta mbaj imunitetin. Cilat janë qëllimet e para? Në periudhën e parë, të mandatit parë, pra në mbas vitit 2005, Partia Socialiste kishte shumë më shumë deputet të cilët ishin të trembur se mund të ishin pjesë e hetimeve antikorrupsion. Ende ka në Partinë Socialiste individ të cilët janë të përfolur për çështje korrupsioni, madje edhe për çështje të implikimit në krimin e organizuar si trafiku i larje parashë gjëra të tilla. E dyta, Partia Socialiste ka refuzuar të gjitha propozimet për heqjen e imunitetit, për lënien e imunitetit, duke nxjerrë një propozim një kundërargument. Nuk mund të bëhet kjo me vendim parlamenti, por kjo bëhet vetëm me ndryshimin e kushtetutës. Sot i është dhënë përpara në tryezë dhe një propozim me ndryshim kushtetute. Pse kjo forcë politike nuk qenë nga e gatshme për të folur se si duhet ndryshuar kushtetuta, kur argumentin e vetë ka pas duhet ndryshuar kushtetuta. Kërkojnë që të dëmtojnë qeverinë nëpërmjet dëmtimit të gjithë shqiptarëve për atë mosmarrjes së statusit. Është fare e thjeshtë. Ministri i Mjedisit Fatmir Mediu thotë se bregdeti më afër zonave të banuara dhe në vende të kryqëzuara ndërhyrje në infrastrukturë përbën një shqetësim për shëndetin e banorëve. Plazhi i Golemit vazhdon të mbetet një nga problematikat në Shqipëri përse i takon ndotjes nga ujrat e zeza. Plazhi i Golemit vazhdon të mbetet një nga problematikat në Shqipëri përse i takon ndotjes nga ujrat e zeza. Ministri i Mjedisit Fatmir Mediu thotë se bregdeti më afër zonave të banuara dhe në vendet ku kryhet ndërhyrje në infrastrukturë përbën një shqetësim për shëndetin e banorëve. Për këtë arsye, kreu i Mjedisit thotë se do të vazhdojnë aksionet në këtë zonë. Bënë më problematike kanë qenë don pjesa që është urbanizuar më shumë do të thosha, do që kanë një densitet shumë më të madh ndërtimesh dhe subjektesh private që zhvillojnë aktivitetin në mënyrë të veçantë tek pjesa e zonës Golemit, por prapë edhe aty tashmë ka një disiplinim të marrëdhënieve dhe shpresojmë që gjithë secili subjekt privat të kuptojë realisht përgjegjësinë që ka, jo vetëm të fitimit të tij, por përgjegjësisë shumë të madhe që kanë raport me shëndetin dhe jetën e qytetarëve, garantimin e të gjitha detyrimeve mjedisore që duhet patjetër të jenë pjesë e aktivitetit përditshëm këtyre. Në projektet për reduktimin e ndotjes, përveç ekspertëve të mjedisit, do të përfshihen edhe pedagogët dhe studentët e Universitetit Politeknik. Për këtë arsye, ministri i Mjedisit dhe rektori i Universitetit Politeknik Jurgaç Kaçani firmosën një marrëveshje bashkëpunimi. Ministri kërkoi që projektet që do të nisin të merren seriozisht për të përmbyllur dhe jo të ketë projekte rutinë të bazuar në raportet të mëparshme. Tashmë nuk do të jenë vetëm mësuesit që do të punojnë për ndërgjegjësimin e nxënësve, por në secilën shkollë do të dërgohet edhe një mjek specialist për t'i ardhur në ndihmë adoleshentëve. Ministria e Shëndetësisë ka gati këtë paket të reinformuese për shëndetin e nxënësve në përshkolla. Traumat, aksidentet dhe sëmundjet seksualisht të transmetueshme janë problematikat më të mëdha shëndetësore në shkollat nëndvjeçare dhe ato të mesme të vendit. Tashmë nuk do të jenë vetëm mësuesit që do të punojnë për ndërgjegjësimin e nxënësve, por në secilën shkollë do të dërgohet edhe një mjek specialist për t'i ardhur në ndihmë adoleshentëve. Ministria e Shëndetësisë ka gati këtë paketë të reinformuese për shëndetin e nxënësve në shkolla. Komponenti i hartimit të dokumentit bazë për shërbimin shëndetësor në shkolla për të ndihmuar dhe orientuar drejt personelin mjekësor dhe atë infermieror në punën e tyre për parandalimin e sëmundshmërisë në përgjithësi, duke u fokusuar kryesisht në promocionin
dhe edukimin shëndetësor në veçanti. Ndërsa përfaqësues të organizatës botërore të shëndetësisë në Shqipëri, të cilët bën edhe këtë projekt, thonë se 45% e popullatës në Shqipëri janë në shkolla, prandaj duhet një projekt i tillë. With more than 45% of Albanian population being of school age, this is a very important investment. Rreth 45% e popullatës janë fëmijë në shkolla dhe ky projekt është një qasje e rëndësishme. Kjo tregon se Ministria e Shëndetësisë dhe ajo e Arsimit e kanë marrë seriozisht shërbimin shëndetësor në shkolla me qëllim parandalimin e sëmundjeve që kanë pasoja të mëvondshme shëndetësore. Paketa promovuese përmban 12 çështje të punuara. Sipas një modeli me mbështetje të organizatës botërore të shëndetësisë, nga natyrë mjekët në shërbimin shëndetësor në shkolla do të asistojnë në edukimin në nxënësve për mospërdorimin e duhanit, alkoolit dhe drogave. Për vëmendje madhore do të ketë edhe kujdesin ndaj HIV/AIDS dhe sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Studentët e kanë gati kartën bashkiake dhe do të përfitojnë me çmime të reduktuara mjaft shërbime. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha, u bëri thirrje studentëve që të aplikojnë për kartën bashkiake. Aplikimi është online dhe zgjat vetëm disa minuta dhe do të jetë falas për të gjithë studentët. Karta bashkiake studentit është një premtim i imi gjatë fushatës elektorale që bazohet në një model të suksesshëm europian për t'i ofruar studentëve të kryeqytetit lehtësira në shërbimet e ndryshme publike dhe private që ofrohen në qytetin tonë, që nga bankat, telekomunikacioni, transporti, tek supermarketet, njësitë e shërbimit kulturor, kinemat, teatrot, apo të tjera, të sportit, një gamë gjerë pra shërbimesh të cilat do të ofrohen me kosto të reduktuar për të komunitet kaq të rëndësishëm dhe kaq të veçantë siç është komuniteti i studentëve të Tiranës. Kapacitetet prodhuese të kartës janë të mjaftueshme për të garantuar prodhimin e të gjitha kartave për kontingentin aktual të studentëve të universiteteve publike. Ndaj, tani bëjmë që kemi dhe bazën e dhënave nga këto universitete me cilat konfirmojmë çdo aplikim, duhet të bëjmë një thirrje çdo studente dhe studentit të këtyre 5 universiteteve të paraqiten pran rektorateve të tyre dhe së shpejti dhe pran fakulteteve përkatëse, ku do të shtrihet rrjeti i aplikimit online për të marrë të kartë. Aplikimi zgjat 2 apo 3 minuta, karta prodhohet falas. Forcon më tej marrëdhëniet mes rektoratit të Tiranës dhe atij të Tetovës, këto dy institucione të arsimit të lartë, do të kenë aktivitete të përbashkëta në kuadër të 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë. Forcon më tej marrëdhëniet mes rektoratit të Tiranës dhe atij të Tetovës, këto dy institucione të arsimit të lartë do të kenë aktivitete të përbashkëta në kuadër të 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë. Doktorantët e regjistruar nga Universiteti i Tetovës dhe me këtë rast unë kam bërë thirrje rektorit të sapo zgjedhur, që në të gjitha rastet që kanë në proces në departamentet dhe fakultetet e veta kandidat që duhet të kualifikohen, e kanë mbështetjen maksimale të strukturave tona. Kjo është një element shumë i rëndësishëm. Së dyti, stafi jonë pedagogjik vazhdon dhe do të vazhdoj të kontribuoj me mësimdhënie të drejtë për drejtë në Universitetin e Tetovës. Vullnet Ahmeti sapo ka marrë drejtimin e rektoratit të Tetovës, vendosi që vizitën e tij të parë ta zhvilloj në Shqipëri. Jam i sigurt se me stafin tim tani të përzgjedhur, të prorektorëve dhe dekanëve, bashkëpunimi do të jetë shumë i sinqert dhe do të forcojmë vetë arsimin shqiptar në të gjithë trojet tona ku gjenden. Gjithashtu Ahmeti si akademik tha se do të mbështesë iniciativat e Ministrisë së Arsimit të Shqipërisë për botimet e përbashkëta, abetarja njësuar si edhe librin e gjuhës dhe historisë së Shqipërisë. Prokuroria Tiranës kërkon 2 vjet burg për Amrando Kasajni, shefin e IT-s në kryeministri gjatë ngjarjes së 21 janarit. Organi akuzës ka lexuar sot pretencën duke kërkuar burg për Kasajn, pasi e gjen atë fajtor për përfshirjen e filmave të regjistruar nga kamerat e sigurisë së kryeministrisë gjatë demonstrastës. Sipas prokurorisë, ky veprim i Kasajt ka penguar punën e prokurorëve për të zbardhur ngjarjet e protestës, ku mbetën të vdekur 4 qytetarë. Armando Kasaj ka kërkuar gjykim të shkurtuar dhe ai gjykohet të veçmas nga të akuzuarit të tjerë të kësaj ngjarje, duke pranuar fajin dhe nga kjo ai mund të përfitojë ulje të dënimit. Ky gjyq do të ketë një seancë tjetër më datë 26 korrik,
ku do të dëgjohet edhe pala mbrojtjes edhe vetëm pas kësaj pritet që trupi gjykuas të dalë me një vendim. Një telefon celular i mbështjellë me natriban është gjetur mes ditën e sotme rreth orës 12:00 pra një karburanti në lagjën 14 të Shkozetit në Durrës. Menjëherë pas sinjalizimit nga punëtorët e karburantit është alarmuar policia dhe nga të dhënat e para të së cilës dyshohet se bëhet fjalë për një celular bombë. Pranë karburantit ku gjet celulari bombë kanë bërritur ekspertë të gjenerik për të çaktivizuar eksplozivin. Blute e qytetit të bregdetarit deklarojnë se celulari tip Nokia ishte i mbështjellë me eksploziv, por fatmirësisht i pa aktivizuar. Sipas grupit hetimor, dyshohet që celulari bombë mund të ketë rënë aksidentalisht nga ndonjë automjet, i cili mund të jetë furnizuar me karburant. Edhe pse ende nuk dihet i cili ka qenë objektivi për të vendosur kjo bombë, specialistët nënvizojnë se ky celular bombë është i lidhur me një fije i pa aktivizuar dhe mund të shpërthente nëse aktivizohej nga një celular tjetër. Kryetari i Partisë Aleanca Kosova e Re Bexhet Pacolli në një intervistë për një gazetë kosovare ka shprehur zhgënjimin me politikën dhe nuk e prej ashtu në mundësinë që personalisht të largohet nga qeveria, por premton se AKR-ja do të jetë pjesë e koalicionit deri në fund të mandatit. Kryetari i Partisë Aleanca Kosova e Re Bexhet Pacolli është i zhgënjur me politikën dhe nuk përjashton mundësinë që personalisht të largohet nga qeveria, por premton se Aleanca Kosova e Re do të jetë pjesë e koalicionit deri në fund të mandatit. Në një intervistë për një gazetë kosovare, Pacolli ka thënë se ka një ofertë serioze për të qenë i përfshirë në një mision paqe të nivelit të lartë dhe këtë tha po e shqyrton seriozisht. Nëse vendos pro kësaj oferte, do të shkoj, por koalicioni do të vazhdoj deri në fund të mandatit, ka thënë Pacolli. Aje ka komentuar edhe vendimin e gjykatës kushtetuese, për të cilin ka thënë se nuk është dashur fare mendimi kësaj gjykate për mandatin e presidentes. Jam i prirë të besoj se presidentja do të veproj ashtu si që ka vepruar Fatmir Sejdiu, si që kanë vepruar edhe unë për hir të shmangjes e krizës institucionale apo blokimit të reformave, ka thënë ai. Pavarësisht zhvillimeve të fundit në skenën politike, Bexhet Pacolli ka thënë se nuk ndihet i tradhuar as nga kryeministri Thaçi e as nga kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa. Kandidati republikan për garën presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mitt Romney, nuk u prit mirë nga afroamerikanët të mbledhur në një takim ku ai deklaroi se do të eliminonte politikat e Barack Obamas, përfshi ato të kujdesit shëndetësor. Kandidati republikan për garën presidenciale në Shtetet e Bashkuara, Mitt Romney, nuk u prit mirë nga afroamerikanët e mbledhur në një takim, kur ai deklaroi se do të eliminonte politikat e Barack Obamas, përfshirë ato të kujdesit shëndetësor. Mesazhi konservator i Romneyt u ndoq me interes deri në një far pike, nga audienca e shoqatës kombëtare për përparimin e njerëzve me ngjyrë, deri në momentin kur ai tha se nëse zgjidhet më 6 nëntor, do të zëvendësojë planin Obama për kujdesin shëndetësor. If our goal is jobs, we have to stop spending over $1 trillion more than we take in every year. Në qovë se qëllimi ju në është punësimi, atëherë ne kemi për të ndaluar shpenzimet mbi $1 trilion në vit duke eliminuar çdo program jo thelpsor të shtrinjtë. Kjo përfshin edhe Obamacare. Nëse doni një president që t'i kthejë gjërat përmbar, e keni përpara syve. Turma e ka refuzuar këtë deklarat ndërsa vet kandidati është dukur në siklet nga reagimi. Megjithatë Romney nuk ka ndalur dhe ka thënë se nuk bën premtime për të marrë duartrokitje. Këtu kemi përfunduar edicionin qendror informativ, ndërkohë ju kujtoj që transmetimet tona do mund t'i ndiqni live në websajtin tonë në internet channelviz1.al. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshëm.